Ushtrimi 10. Gjeni pikën e parabolës y bares me x në katror, e cila ka largesa në më të vogël nga drejtza y bares me x minus 1. Në qovë se do ndërtojmë parabolën, ajo do ishte e tjo. Kemi të drejtzën y bares me x minus 1, që do t'ishte kjo. Në duam pikën e parabolës që ka largesë më të vogël nga kjo drejtës. Pika e parabolës është e tillë, është pika e prerjes së tangjentes paralele me drejtën e dhënë me parabolën tonë. Përshënojmë këtë pikë me M. Duhet të gjejmë se sa janë koordinatat e kësaj pike M. Fillimisht gjejmë ekuacionin e tangjentes. Ekuacioni i tangjentes gjendet y minus vlerën e derivatin e funksionit në pikën x bares me a, minus vlerën e funksionit në pikën a, bares me derivatin e funksionit në pikën a, që shumëzon x minus a. Pra pika m ka koordinata, po supozojmë a dhe b. Të gjejmë sa janë ato. Me qënë se, drejtza e dhënë, është paralele me tangjentën që ne kemi ndërtuar, atëherë ato kanë të njëjtin koeficient këndor. Drejtza e dhënë e ka koeficientin këndor të barabartë me 1, pra është koeficienti para x-it. Kështu që po kaq do jetë dhe koeficienti këndor i drejtzës që ne kemi ndërtuar pra i drejtzës tangjente. Mirë po si gjendet koeficienti këndor në një pikë të dhënë? Koeficienti këndor është i barabart me derivatin e funksionit në pikën a. Ka që është koeficienti këndor i drejtës tangjente. Mirë po sa është derivati funksionit në pikën a? Gjejmë fillimisht derivatin e funksionit tonë në pikën x. Derivati në pikën x, po prim x-i, do të jetë i barabart me 2x, pra derivati x-it në katror. Derivati funksionit në pikën a është i barabart me 2a, pra zëvendësojmë tek derivati x-i bares me a. Ne kemi derivatin të barabart me 1 koeficientin këndor. Kështu që barazojmë 2an bares me 1 dhe që këtej gjejmë an të barabart me 1 të dytën. Pra kemi gjetur kështu apshisën e pikës M. Për të gjetur ordinatën e pikës M, mjafton të shfrytëzojmë faktin që kjo pikë është pike parabolës. Do të thotë që po të zëvendësojmë x-in bares me 1 e dyta, këtu ne gjejmë y-in. Atëherë y-i është 1 e dyta e gjitha në katror, që bën 1 e katërta. Pra y-i është, që kemi gjetur, është pikërisht ordinata e pikës M. Kështu që themi, pika M ka koordinata 1 e dyta, 1 e katërta, dhe është e tillë që ka largesën pra M të vogël nga drejtëza y-bares me x minus 1.